siç e dini me udhëzimin e fundit administrativ mbi udhëzimi parasheh kriteret për përzgjedhjen e drejtorëve dhe zëvendësve drejtorëve, por parashih që pas këtij viti secili drejtor të bëhet vlerësimi performancës apo se çfarë është punu brenda një viti. Kjo në Prishtinë ka qenë një praktikë edhe më herët, por fatkeqësisht nuk ka ndodhur. Është mirë që të bëhet vlerësimi performancës drejtorëve, jo në vetë për çdo vit, mos krijohet një farë lloj komuniteti te drejtorët që vjen mandati, vjen 4 vite dhe thuaj se konsiderohem si të paprekshëm. Por megjithatë thjesht të filluar nga shkolla jonë, nga unë personalisht, kushdo që të vjen qoftë vlerësimi jashtëm apo i menshëm, është i mirëseardhur sepse edhe ne mund gjecim në realizim të objektiveve që kemi përpara dhe këto vlerësime që bëhen, këto janë një farë lloj inputi që prioritetet që kemi të realizojmë dhe mos ketë stagnim punës në menaxhim shkollës. Nuk është bërë asnjëherë, domthonë vitet e fundit nuk është bërë në komunë Prishtinës, por është mirë që të bëhet, domthonë përpara ne kemi pas 2 kontrata kur jemi zgjedhur, një ka qenë i vjeçare si punë provuese dhe tjetra ka qenë 3, që i vjen 4 vjet mandati. Por fundi fundit nuk është bërë, këtë periudhë në fundit nuk është praktikuar dhe pse është mirë, duke u bazuar në legjislacionin fuqi që të bëhet vlerësim i punës të vjeçare të drejtorëve që vinë detyrë domthonë që zgjedhen për të parë. Kjo kishte me qenë jashtëzakonisht mirë edhe për ne, po edhe për ata që pretendojnë me ardhur në detyrë në mënyrë që le të dihet se dikush edhe punën tonë përcjell dhe monitoron jashtë. Mund të organizohet varësisht prej shkollave, ne kemi shkolla që janë burime të problemeve çdo baza ditori. Kemi shkolla që policia çdo ditë rrin në shkollë. Domthonë keq menaxhimi e çorienton e deorganizon punën e institucioneve. Është vetëm një adresë, është domthonë këtë varësisht prej leadershipit se kush e merr udhëheqjen e shkollës. Domthonë ne kemi shkolla që jashtëzakonisht kanë rezultate të mira në periudha të shkurta. Tu nis prej shkollës tonë, thamë me shumë modesti, për momentin ne jemi thuajse të parë nivel vend, jo nivel komunës Prishtinës, por ideja është që po kemi edhe shkolla që janë burime probleme dhe ato probleme mund të barten edhe shumë lehtë edhe në komunitetet e shkolla tjera.